Dëmi ekonomik i shkaktuar nga institucionet publike vitin e kaluar ka kapur shifrën rekord të mbi 125.7 miliard lekve, ose gati 920 milion euro. Ky është përfundimi raportit të kontrollit të lartë të shtetit për 2015-ën. Duhet të kujtojmë se rreth gjysmën e kësaj shume, KLSH-ja afaturon zgjidhjes me mirë kuptim të marrëveshjes midis shtetit shqiptar dhe shoqërisë QEZAS. Për këtë KLSH kallëzoi më parë penalisht edhe Ministrin e Energjisë. Lidhur me këtë pjesë të dëmit, Kontrolli i Lartë i Shtetit i ka rekomanduar Kuvendit të Shqipërisë të ngrejë një komision ad hoc të pavarur me ekspert teknik dhe ekonomik. Sipas audituesit publik, ky komision do të vlerësoj realisht dhe me saktësi dëmin gjatë administrimit të QEZAS. Sipas raportit të KLSH-s, gati 80% e dëmit të konstatuar i përket shitjes dhe dhënjes me qëra të pasurisë shtetërore. Vlera e dëmit për këtë pjesë është 733 milion euro. Në fushën e tatim taksave është realizuar rreth 10% e dëmit të konstatuar në total, me vlerë rreth 92 milion euro. Vitin e kaluar, KLSH ka bërë 174 auditime dhe 10 kallëzime penale për shkeljet e vlerësuara.